Përlojme të përditshme dhe të sakta, subscribe kanalin Pika e Informimit. Numri i madh i infektimeve me COVID-19 në javët e fundit në Kosovë ka shënuar rritje të madhe. Qeveria është duke shqyrtuar mundësinë për të shpallur gjendjen e jashtëzakonshme që nga nesër. Është diskutuar për masat e reja kundër pandemisë, dhe Kryeministri Hoti njoftoi se të gjithë krerët e komunave janë parajtuar me rritjen e masave. Njoftimi për shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme nxiti reagim të madh tek ekspertët e ekonomisë dhe tek ata të shëndetësisë. Njëri ndër ta që kundërshton gjendjen e jashtëzakonshme është edhe mikrobiologu Lulleraka, i cili thotë se çfarëdo vendimi që mirret në këtë kohë duhet të analizohet më shumë nga të gjithë kundërvështrimet. Lulleraka tha se faktori kryesor pse numrat u rritën gjatë javës së fundit është mos respektimi i masave nga qytetarët dhe mungesa e kontrollit nga shteti. Ky është problem kyç dhe fatura e izolimit total është shumë i rrezikshëm dhe është zgjedhja e fundit ka të gjithë skenaret e fundit, si pas Lulerakës. A i vazhdan se zgjedhja më i mirë është që të gjithë qytetarët të mbajnë maska. Maska duhet të bëhet obligative, të blihen maskat nga shteti dhe të dërzohen të qytetarët. Si pas ti, kjo mund të zbatohet për një kohë të gjatë, duke parandaluar për hapjen e virusit dhe duke ruajtur ekonominë dhe shëndetin mendor, e shprehur Lulleraka. Edhe ekspertët ekonomisë janë po më të njëjtin mendim me një ekspert të shëndetësisë siç është Lulleraka. Ata mendojnë se gjendja e jashtëzakonshme duke mbyllur bizneset mund të na dërgojë në kataklizëm ekonomik. Çdo gjendje e jashtëzakonshme që përshfrim mbylljen e bizneseve, do të jetë fatale për ekonominë. Si pas tyre, masat e tila duhet të ndërmejen vetëm ndaj atyre bizneseve, që nuk respektojnë masat parandaluese. Si të qoftë, Instituti i Shëndetësisë Publike vazhdimisht bën apel për respektimin e masave për parandalimin e përhapjes së virusit, por këto masa nuk përrespektojnë dhe kështë i pasoj e rritjes duk shumë të madhe të infektimeve në shumë komuna të Kosovës. Instituti apelon të qytetarët, bizneset, gastronomia që në mënyrë strikte të respektojnë distancën fizike, përdorimin e maskave, dezinfektimin dhe aerosjen e lokaleve, duke pamundësuar përhapjen eventuale të infeksionit dhe shmangin e përhapjes si në hapësirat e mbyllura, thuhet në raportin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik.